Dum të vim, dum të vim, si pensionist, me kalu i orë, 2 orë ko, po, shumë keq. Kujt i bën alergji, kujt s'i bën alergji, janë shumë të bezdisura. Shumë. Dëgjo. Them vetëm një gjë. Po të unë vim të si plaku ka dëhanin, i iki nga Jo, tymi jo, dëhanit. po hallo zezve, do bëmë vaki tërhek në zeza. Jo, bën Se ushirë. për pas ka shumë, nuk bëhet llafë. Për mushkonja, do më thënë që mos na ham, po nga që ka këtu shumë mushkonja dhe po fillojnë duke na ngrënë shumë prej tyre. Dhe unë prandaj po mbesh me tuta të gjata që mos më hajnë. Po, dhe Prandaj? është shumë, është kështu si e shpifur do më thënë e bezdisshme, nuk është aq e bukur. Gjuajmë që do 2 sekonda kur na vinë, prandaj s'kem që. Në Divjakë, a jeni të bezdisur nga insektet? Jo të bezdisur, po tej e për tej. Nuk vjen të rrish 5 minuta për shembull për një hall, për një qef. Ne pensionista një ne. Edhe duam të vim për ja, të lena ose duhet me hangër bukë. Se këto kanë bën venet këtu, të verë këtu ka mush, këtu ka mush, shikoj, shikoj, shikoj. Për një se që dhe bëhet unë nuk e di. A Shumë duhet keq. bërë dezinsektimi? Të ishte bo, moj, të kishte bo shumë shpejt, biles, mos vinjë të pyti kjo më boni ju, se ju për të mirë toni boni, po bon kot sa për të gjithësu popullin, se populli di të gjitha gjanët, po që t'i bajnë shtetit, që t'i bajnë? Ne mushkonjave në Divjakë? Shumë, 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 shumë. Edhe janë bo si me qenë bleta, jo të vogla, po na shpojnë si për xheketës. Nuk e di, a kanë nevojë për spërkatje, për diçka. Këtu nuk rrihet, është marrë. Është marrë.